shqiptar. Rëndësia, ka disa arsye, ndoshta një prej arsyeve është se ne jemi vetëdijshëm se një pjesë e motrave vëllezërve tanë jetojnë në Zvicër, ndoshta jetojnë edhe shumë vende tjera, por në Zvicër është një numër më i madh dhe arsyeja tjetër është sepse aty në kombëtare lind disa vëllezër tanë, djem tanë, të cilët pavarësisht janë lind, janë rrit atje, po sidoqoftë që të jetë janë të Kosovës. Edhe në anën sportive kemi pas të bëjmë me një kundërshtar jashtëzakonisht fort, me një kundërshtar që është Zvicra, kur jemi mësu ta shohim në gjitha kampionatet, mos tham, edhe një prezantim jashtëzakonisht mirë, por mos harrojmë ndoshta edhe një pjesë e njerëzve të cilët e mendojnë në pjesët në momentin më të vështira kur ka qenë Kosova, Zvicra ka qenë kundër Kosovës për pranimin tonë. E kjo ndoshta një pjesë e njerëzve edhe për ata sot e kanë kthyer me një sy tjetër sepse janë disa faktorë të Zvicra ka qenë atëherë kundër asojna, kundër pranimit tonë, që unë nuk u mendoj që do të jetë ashtu. Arsyeja aty në pranimin për FIFA dhe UEFA e fjalën, se po pranimi më ne që e kuptojnë në ashtu. Okej, në rregull. Po dihet arsyeja ka qenë. Sepse me lejtorë, sepse kanë pas drojën dhe kanë pas tutën se shumë lejtorë shqiptar veprojnë lujnë për gjenerata të ndryshme edhe në ekipin e parë dhe normal që e kanë pa atë që është pikë e una e fortë dhe normal që i kanë qenë kundër. Kjo puna e kundërshtimit Zvicrës, besoj që është ekzageruar pak, Faruk. Nuk më marr mendja mua që Zvicra aktivisht ka lobu kundër pranimit të Kosovës. Nuk mund të krahasohet pra kundërshtimi i Zvicrës dhe me kundërshtimin e Rusisë ose të Serbisë ose të një shteti. Jo, në asnjë mënyrë, me gjithë respektin. Zvicra ka qenë prej fillimit përkrahase e madhe pavarësisë së Kosovës. Po, unë po flas, unë po flas. Donatore e madhe për unë kur kam dëgjuar që ka qenë kundër pranimit të unë, më ka orë çudi sepse Zvicra në shumë segmente të tjera ndihmon Kosovën edhe është vetë sekretore e Kosovës. Kjo nështë ka qenë befasia jeme, sepse të shkon në një shtetë që përmenet ti, ne kemi prit ato edhe nuk ishte me qenë befasi shumë e madhe. Por pavarësisht kësojna, unë mendoj se një ndeshje cila Kosovës i ka vy, e përfasutës tonë i ka vy, e së do mësë të ndeshjet para ciklit të eliminatorë që të tjenë, pas ndeshjes parë që lutën në Prishtinë kundër një kundërshtari i cili për mendimin tim nuk ishte ndoshta një kundërshtari i denj kundër kombëtarës tonë, përfaqësuesit tonë, por sidoqoftë që të jetë, sot Zvicra pavarësisht asaj që nuk boni paraqitjen që ne jemi mësu ta shohim Zvicrën, pa dashur me minimizuar edhe paraqitjen e mirë e djemve tanë, të cilët edhe sot bën një paraqitje të mirë, meqense pat disa ndryshime selektori i ri edhe ndeshjen e parë, edhe ndeshjen e sot pat ndryshime brenda formacionit. Por kjo lënë me kuptuar se në formacionin bazë të Kosovës tani për tani nuk ka vend sigurt që ka qenë më herët, sepse është filluar në 11 që edhe ajo 11 është shumë vështirë, është ndryshu.